Personi me të cilin mua ka kërcënuar ka të bëjë me një rast që ne jemi duke u lumtuar me vit me muajt e tëra dhe është shumë rregullosur me të cilin jo në këtë rast që më ka kërcënuar, por ka raste shumë herë që më ka kërcënuar, por ne nuk kemi pas mundësi të këtë sillmi provallë pse edhe në shtyt në prezant policëve kanë ndodhur raste që na kanë kanosur dhe na kanë kërcënuar jo vetëm nga ky person, por në tërsi nga familje, nga kjo familje. Por për fat të keq po dihet edhe siç po e them, shpeshherë diskutohet në rrjetin tuaj në shoqërore se kush është kjo familje që ka kaq shumë dikim në institucionet e tillë, por ndoshta shkju shprehi edhe jo vetëm për këtë rast, por shumë për raste të tjera. Sa drejtëm në Ferizaj kohën e fundit është bërë rënd të punuat si antar i shoqërisë civile për shkak mos efikasitetit edhe të prokurisë edhe të policisë, por ndoshta hapësira për mjohon të drejtë dhe mjohon mundësi këtyre kërcënuesve ndoshta krijon edhe elemente. Nuk do të thotë që është kërcënuar një antar shoqërisë civile, kërcënuar edhe zyrtar të tjerë të institucioneve të Republikës së Kosovës, që kanë krijuar një komoditet, sidomos në raport me ata të cilët kanë marrë një farë autonomie në vete apo një imunitet të tillë.